24 orë pas sulbit ndaj policisë prej adoleshentëve dhe një pjesë të banorëve të Lazaratit, situata në fshat është mjaft e qetë përveç një incidenti të vogël. Banorët e Lazaratit të gjendur në qendër të fshatit pretendojnë se një efektiv policie ka dhunuar një nxënës të fillores pa asnjë arsye. Kjo ka ndezur paksa gjakrat mes banorëve dhe dy policëve që gjendeshin në qendër të fshatit, por që kaloi me ndërhyrje në kohë të tyre. Një fëmijë në shkollë. Një në kopësh, një në shkollë. Erdhëm zbritëm këtu. Edhe merr djali i madh, merr djalin e fia tjetrin e shpije në shkollë. U vjen këtu pa atë policitë, i thotë atë policit, po të jesh antrenë me fëmijë, i thotë. Edhe sa i tha kështu ai, ai ja veshim me pëllë. Polici. Një polic. Për gjej si tyre tha, e shtytja të policin tjetër, e i tha mur qabën ti tha. I tha i shefi, qabën i tha. Bam dhe me pasaj këtja u dërën dhe gjisa ishim këtu, na fal ai polici, e bëra po pëllë më nëngrau. Si pas banorve, situata në Lazarat është e qetë dhe kjo si pas tyre, pal maturis që të rëgon kjoj komunitet. Gjithsesi, sërish Lazaratasit ngulmojnë në largimin total të prezencës policore, pasi nuk është normale një përqëndrim kaq i madh i tyre. Kjo përbën një kërcenim real të njerëzve në një vend normal, thonë ata për Ani Report. Sikur jemi në Serbinë këtu, edhe vi ruajnë fshatin. Në qka ku në ruajnë fshatin? Ne ruajnë vetë fshatin. Po të kemi gjë, që të bëmë në gabim ne, policia ka ku në gjën. Na merë dhe nesër, policia në gjën, ku do? Kemi armi këtu neve, jemi të gjithë shkiptarë. Jemi shkiptarë të tërë duham të rojim. U bë si u bë, tani shiko. Janë gjithë këta djemë, ku do venë? Punë shkanë, tokë shkanë, gjithë shkanë, ku do hanë këmi milet, ku do hanë? Të vështoj këtë qeveria, asaj Erion Velia, dhe për neve, për djemët e tonë të fshatit, të punësojnë. Ndërkaq nxënësit në Shkollën e Bashkuar Muhamet Gjollesha kanë frekuentuar më pak seancën mësimore për gjatë ditës së sotme. Kjo edhe në shenjë proteste të ngjarjes së një dite më parë, kur mjaft nxënës adoleshentë gjimnazist u shoqëruan në polici pas incidenteve.